Thotë Allahu azza wa jall në vazhdim, Allahu yastahzi'u bihim. Vjen gjevapi. Ju thotë Allahu azza wa jall, Allahu tallet me ata. Ju vjen gjevapi se këta nuk ja kanë arrit qëllimit që mu tallë me muslimanët. Këto pse mendojnë se janë tallë me muslimanët, nuk do me thonë se ja kanë arrit. Po natyrisht që ato në për grupet e ngushta të tyre e shprehin këtë krenari, në thojza me thonë se kanë arrit mu tallë me muslimanët. Ja, thotë Allahu azza wa jall, Allahu yastahzi'u bihim. Thotë Allahu tallet me ata. E përmend Ibn Kathiri një lloj nga tefsiret, thotë Allahu tallet me ata. Se duke u aleju që në këtë dynjo të shtiren se janë musliman, e në ditën e gjykimit Allahu t'i nënçmon dhe t'u nxjerr në mejdan kufrin e shirkun dhe t'i çon në xhenem. Ka më tallë se sa dikush me të marrë me çun në xhenem. E ti gjithkohës lodhesh, e dikush sikurse shembulli nuk krahasohet, po nuk ka manënçmim dhe ma po shtërsim për dikant që ndreqet para ty, ti e din se ndreqet edhe e len. 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, e dikur i thuhes ti këto, unë e di se ti pi ditën që ke ardhën me këtë qëllim, këtë ka qu, për këtë qëllim të ka qu, po unë të kam lonën. Thjesht kam lonë ta bësh punën tënde, po e di unë. Akoma këtë se kjo, ma ta dhe se kjo, ati ndreqesh, bosh, shtirësh, edhe ai kurse s'di kur gjotë len, para më dhe 3 vjet, 4 vjet. Punë, në fund thot, unë e di për ditën që ke ardhë filan datën të ka qu filani, ke ardhë për këtë qëllim, për këtë punë. Unë e di, po të kam lanë. S'ka ma pështër dhe aty, gjithë kohës e mundu me mashtruat përsa. E Allah Zëgjel, njëna nga koment thot se këta njerëz i lënë dunjo. I lënë të arirë me muslimant. Allah nuk u ashpalon. Dyftërsi, munafik lukon, u alen. Muslimant ju besojnë, cilën dhe rinë me musliman, e fundit e në gjykimit thot, hec ti këtu se ti munafik e kam. Në zemër ki pas kufër, hec ti në gjenem e ki vendin. Ama jam falë, kam bo, po ti i ki bo këto kredit për që e fatësi. Si ki bo me sinceritet. I ki bo për mua bo qefin, shefave tu, partnerve tu. Prej gjimve, shejtanve, njerëzve, udhecve, kështu me rrath. Për qatë qëdim i ki bo, se ka bo fisabilillah. Ti vendin në gjenem. S'ka ma ta dhe se kjo, gjithë mundi dhe shtirja, aktrimi, në fund dhe thot me të demasku për një moment. Për kesha këtë thonë, thot Ibn Kathiri, thot, kjo është sifetul mukabele. Nuk leo që Allah zëgjel me thonë, Allahu është talës. Jo, vëllezër. Nuk guxon me emërtu Allahu në zëgjel si talës. Porse, kjo është vepër që në moment caktum është sifet kemal, është cilësi e cila është plotësuese madhështisë së Allahut azza wa jall. Kemi parasysh, si thot Allahu azza wa jall, wa makaru wa makara Allah. Ata bënën kurtha e Allahu u akthej kurthat. Wallahu khairul makirin. E Allahu është kurthari i cili di më së miri me kësi kurthat. A lejohet që Allahu azza wa jall me emërtu me emrin El Makir? Nuk lejohet. Kjo është sifatul muqabele. Në moment caktum një vepër që Allah azza wa jall u akthen me të njëjtën formë atyve që mundon me i bë kurtha Allahut muslimanëve dhe besimtarëve deri në ditën e gjykimit. Për këtë shkak Allahu azza wa jall thot Allahu yastahzi'u bihim. Allahu tallet me ata. Dhe s'ka më keq se sa ta bish veten në këtë drejtë. Që në ditën e gjykimit të mahnitesh me një gjë. Por çka ndodh? Tallja e Allahut është me drejtësi. Çiçoni, siç thot Allahu azza në një ajet tjetër në "Faman itada alaykum fa'tadu alayh bimithli ma atada alaykum." Sot Allahu azza dhe kush ju armiqson juve, fa'tadu alayh. Edhe ju armiqson atë. Sot Ibn Kathiri, al-adawatu al-ula dhulm, wal adawatu ath-thaniya adl. Sot armiqësia e parë jo besimtarëve është me të padrejtë. Armiqësia e muslimanëve ndaj jo besimtarëve është me të drejtë. E thot i njëjti emërtim me konceptet ndryshme, me divergjencat mëdha. Padrejtësi, po padrejtësia e parë
Nuk pranohet. Padrejtësia e dytë sjell drejtësi. Kthimin e padrejtësisë sjell drejtësi. Kjo është. Për çfarë thotë Allahu dhe kush juve ju armiqson, ju kthejani armiqsinë me dozë që ai juve ju armiqsoi. Sepse armiqësia e tij është me të padrejtë. E ti kur e ktheve solle drejtësi, kur e refuzova atë padrejtësi. Ai vareni shumë dallim i madh. Fa'tadu alej. Edhe ju kthehani. Ama ju kur do t'ja ktheni do të sillni drejtësi. Qëllimi kur muslimani e kthen një të padrejtë është me kthy drejtësinë, jo mu hakmar. Ngojeni këtë vllazni që a tham. Penjo shumë i hollë këto. Kjo meselë ka të bëjë me akiden e muslimanit, ka të bëjë me moralen e muslimanit, ka të bëjë me drejtsinë e muslimanit. Na muslimant, kur e kthejmë padrejtsinë ndokujt, e kthejmë për të sjell drejtësi, jo për të hakmar. Pra, të ka bu padrejtësi, e kthen padrejtsinë një të emër, por kthimi i padrejtësisë nga ana jote sjell drejtësi. فَمَنِ اعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ. Dhe kush juve ju bën padrejtësi, ju armiqson, ktheni atë armiqësi për të sjell drejtësi. Thot Ibn Kathiri, فَالْأَوَّلْ ظُلْمٌ وَالثَّانِي عَدْلٌ. Padrejtësia e parë është, armiqësia e parë është, armiqësia e dytë sjell drejtësi. Pra, jo besimtarëve është padrejtësi, e muslimanëve sjell drejtësi. Dhe për këtë shak, kur Allahu thot, Allahu yestehzi'u bihim. Talli Allahut me ato është për të sjell drejtësi në mesin e njerëzve, që njerëzit vetëdijsohen se ndukush sinqeritetin e tyre është duke e përdorur. Dhe me këtë qëllim Allahu azza wa ndonjëherë dyftërsinë e munafikut e nxjerr në shesh dhe në mejdan. Për ato është nënçmim dhe tallje nga ana Allahut me atë munafik, por për musliman është drejtësi, del në mejdan adaleti, del në mejdan e sinqerta. Për këtë shak Allahu azza wa tallet me ata, sepse ata i kanë manipulu muslimanët, i kanë gënjy dhe i kanë keq përdorur në dunjë, nuk do të thotë se Allahu në ditën e gjykimit do ta kalon këtë çështje ashtu. Jo. Allahu në ditën e gjykimit do të tallet me ata dhe para gjithë njerëzimeve do të nxjerrë në shesh në mejdan atë që kanë fshehur në zemra, Zoti na ruaj nga ky nënçmim dhe nga kjo tallje, nga cila tallje nuk ka kthim mbrapa. Dhe Allahu na dhash gjithëve sinqeritet. E thot Ibn Kathiri, thot një laf me dy mana. Një laf thot me dy mana. Padrejtësi. Padrejtësia e tyre, armiqësia e tyre solli padrejtësi, armiqësia e muslimanëve solli drejtësi në mesin e tyre.